hajde. Ta e lera, o shabie, lasem le këtu. Hajde, re, hajde. Daljen se eshe zen, po deshe hajt pri tjetrin. Hajde ta shime, ta pi e ke marrë, hajde, hapu këtej. Po qa ta pi e me daljen se po presa ashensorin? O e ke marrë me ta pi, hajde, se erdi. Ke ka marrë me ta pi me këte, po presa, qa ta pi e ka marrë? Që i ka kyk shumë? U, ku shi e nga? Vaj se më trëmë. U, qësa jo e, zonja mirë yllë. Po ti e, ku shi e ti? Që ka si këtë hunë si fillë ti? Qa e kam e? Që ke këtu punë si fyllë, no? E ma e kam këshonë si satelit për Picasso Bukuroshe. Ja... E gjitha njene, e kam përbalë. Po që e bërë këshuti me, si kokë karotë? He? Që e bërë këshuti? Po ti e pëse e bërë si lej për kooperative. Po të shkojnë, me të shkojnë. Po shkojnë? Miri, e di si kja ardhë ti fikës për mua nësot. Pse? Fikës, maj fikës. Më tuaj, pse? Ma asu me letëzo që i kyjet. Besh ma thonë e i laftë të mirë ata edhe martojnë brenda muaj që ngorda me. Shme gjeti. Ngorda. Kur ke lindur ti, qa ore? Ja, unë kam lindur 5 shatorë. Po se orën se mbaj me atë, unë isha i vogël. Po e di unë që se mba në mënë ti, që si jeti, po pytë mame. E të pjesë pa. Mame! E, kur kam lindur me, qa ore? Në aksham, thot jo. Në aksham, qa ore? 5, 6, 7, 8... Qa ore me mama, qa aksham, i thoi. Se 6, se 7, se 8, një në në këto. U e thonë që je virgjëresh. Këtë ma, u lese. U lese. Virgjëresh, je virgjëresh. Ma i dijet i me, shamë. Më tha në ujet. Që me kënë dollë nami dirë të ujet për muan me? Po të gjithë që ka linë në këtë dit janë virgjëresh. Të tërë me? Të tërë. Po i ke qenga për t'i berë topin asaj date, na lindëm fare atjere në me. Na lindëm fare, po... Por shenjën e dytë ashendente në pas ke dem. Dem, e? O, këtë e reguluam edhe ashenserin. E dinja se... E mune di që dem jam nga brenda me, po qa di peksa virgjereshi se s'po më letë bej prokopi, po. Pa shu dem jam me. Dem dukesh, dem dukesh. Këtë bananën, qa e ke që e makë shusë? Që kur kam futur vetëm bananën, shumë? Te e kam mikrofonën, pa edhe ana njerë. Do të ndajmë në gjysëm. Da e vetë. Do të ndajmë për gjysëm, me qarë. Po kam mongër në Big Brother bananën. Ma mimi. Qa thonë ujet për mua me, do martojmë apo jo? Unë i pashu jetë dhe për 7 vjetë, Mërkuri është retrograd, s'ke kur orëzi. 7 vjetë. Kusë po më letë martojmë? Mërkuri, e? Mërkuri. Mërkuri, lërof, shatë në ati Mërkuri. Ha, banane. Po për ty që thonë jetë? Unë jam mirë, unë jam shisi jam. Për bukuri, gjithmonë mirë më shkonë. Po mirë, në nda bem shune. Beho tia dhe karota, unë lepuri, e martojmë i bashkë. Për i natë mërkurit. E që me gjeti mua me këta ashenserë, gjithë mund këta tipat, s'po thejmë budalin këta të këqin të akojë në ashenserë, po marrë më mirë shkallët. Po dale me të më, ti që martuar njerë. Po iko hanë i sultjash, në si e ti këshu, banane e sultjash, iko re, ani. Qa? Mame, mame, o për në e tinde që që doja sultjash u bëtë bananes, me. He? Mame! Edhe më theti kur theva pasyrën unë që do të jetë si 7 vjetë tërës, po... Se djova unë, po ja ma thënë dhe yje tani... Ike po marrë dhe unë shkallën më e kapat ju në 4-3.